E po të mi, se për tërmanë tjetër. Sonte dua që ju fejnë të përrallë. Por jo si ato përrallat klasike, që jeni mësuar gjithmonë. Kjo nuk është një përrallë së kaluarës, që jenë të vendë në të tashmen, në të ardhmen dhe në të gjithë kohërat që do të vinë. Jemi mësuar çdo natë të dëgjojmë përralla për një vajzë të bukur, por asnjëherë me atë rrëfimin, na ishte njëherë një vajzë aftë dhe e zonja. Jemi mësuar me fundet e lumtura, ku çdo vajzë e varfër martohet me një princ të pasur. A thua se ky është koncepti i vërtet për lumturinë? Por asnjëherë për atë vajzën e fortë, që lufton për ëndrat e saj, për të shpëtuar nga nevoja e një princi të pasur. Jemi mësuar me gojdhënat, ku antagonistët janë shtriga, përbindësha, pisha dhe figura mitologjike që luftojnë kundër të këqijve. Por, ama, asnjëherë përrallat nuk na kanë mësuar se antagonistët e vërtet janë ata që na rrethojnë. Idealit të mykura, mendësi të vjetra, tasheteme dhe bullizime në rrjete sociale që hajnë jetë njerëzish, e shkatrojnë jetën e tyre. Dhe heronjtë e vërtet nuk janë gjithmonë ato trima të fortë muskuloz që luftojnë në shpanë. Ndonjëherë, heronjtë e vërtet janë vajza, të forta, delikate, të buta, që luftojnë për idealit e tyre në një shoqëri të egër dhe mizore si kjo e jona. Edhe unë jam njëra prej tyre. Unë jam Marigot. Dhe kjo është përralla ime. Kish robate, djallëri so gjinove, vish robate, urëri so gjinove. Sa e çuditshme. Dje isha djallë, sot u bëra burr. Po unë njëso jam. Tani e bër burr. Si në për përralla. Më të përgjën përralla. Nuk ka më përralla gjino. Kemë djali vogël. Nesër do martojmë. Do kemi gjetur dënuese. Do të martohem. E pse? Se kështu e do zakoni. Djemë kuriten martohen. Ti tani e bër burr. Si, burr. Burr me rrët madhe. E së do të thotë ish burr dhe të madhe. O, burr me rrët madhe, Gjino, do të thotë turdhëros gratë. Të hasë të pisit të desë, sa herë të duash. Piqët i tërqin bakë. Ta tregon mamaja ty, që do të thotë të jesh burr. Të komandon shatin, që kish lëmë nuas, arë se të kapit. O gratë si susunja, Gjino. Fillim hiqen si të mira, pastaj fop! Pin gjakun. Po shokët e mi, pse nuk martohen? Se nuk janë të zotë. E pjarja vjen, nga ti 20 vjetë që burr, da komo s'ka gjetur nuse. Se mos më dalli shokët pastaj. Ti që sot e tu tjetër, trish vetëm dhe vetëm me burrat. Nuk do të luaj me PlayStation? Jo, se është shkur. As me bafta, nuk do të luaj me. Jo, se të talë bota. As ka qenë me shokët e lagjes? O babi, që luan të të celular gjithë ditën. Gjino! E po unë nuk do të martohem atëherë. Kështu thonë të gjithë në fillim, pastaj rrugës të vjen lezeti. Ka raste ku zjen dhe lezeti kur. Plaqa presh, malo burr. Rua, hajt, leri lavën dhe ik në sprodarkën, hajt. E shë dhe thotë e jeshku? Por balë, që vetëm një djallë të vogël 14 vjeç, me shumë pasiguri brenda vetës. Por, a e kam valle dhe budat e më dhenjë pasiguri dhe frikë për të ardhmen? A i ndjenë dhe ata anëse dhe presion e shoqërisë? Të gjithë më thonë, bu Gjina, bu. Por ama, askush nuk për të legon lutë se si një djallë të vërdru. A ka në një recet, apo manual për këtë? Apo që s'ka ndot kështu, brenda natës? Nëse flisonte, a mu të zjorë nesër në mëngjes si një djallë viku? Sa e vështi sheka për e shku? Ku duhet një vazhdimisht i fort, të mos qash kur në sy të njerëzve, dhe të mos u ashfaqesh do të psikologje. Pase, të jesh burr do të thotë, të mos shërsërën, të pish shaki me shokët e lagjes, dhe të urdhërosh gra. Gra, bëje këtë! Gra! Hajde më lejkonë! Hajde, grua! Nëjse, tani që e mendoj, të jesh burr nuk sheka dhe jesh gjashtë e vështirë, pasi
Ka busëm ja bull. Gjino, çfarë ka? U dogja! Hajde shpejt e mami. E more vesh këtë dërën e fundit më. Pa, me njëherë. Do të martoj Gjino me Margon. Ko së lezeqo. Ua, po thash se çdo mos thoje moj Leta. Po kam 2 muaj që kam marrë vesh të punë moj grua. Janë e patet me kom. Ashtu? Nise, mu pëqefi me thënë të drejtën. U kishe ngellur prinëve në derë. Po do mos do moj vajti 25 vjetë shgollë sa nuk e mërë njëri tjetër për sipër, ja. Kështu është, kur i gjiditëm diktat, si qëto dhe populli. Më mirë të dali syri, se sa të dali name. O, me bashkë të ndonë? Nuk dua të martohem. Nuk dua të martohem. E jam brenda si të vrasë! Do bërtas, do ullë rrasë që ta marrin vesh të gjithë. Unë nuk martohem. Zbirë të nga të përove, zbirë të do nga shoj bo. Ah, juve që më intereson më shumë endimi botës se sa jeta ime. Unë nuk martohem. Po ne për mirën tënde e kemi moj bi. Zbirë të gjatë, o gëzimi parë, zbirë të o kontatër, do që është gjithë shati me ne. Më premtoni që nuk do të më martoni me një fëmijë 14 vjeç. Kjo është absurde. Të martosh si qeshua! Më mirë të vdes. A me ati që të mund, ose tis! E di, hapull më bulcasin të këta ty në këmbët tuaja. Margo, po ne për mirën tënde e kemi moj bi. Jo, më e mira si pas jush është çfarë mendon bota. Po bota luan me ne. Ashtu si ka thënë dhe Henrik Ibseni, idealet e vjetra nuk kërkojnë në një kohë moderne. Kush është ky Ibseni, se poja ka fatur, ja shqej si të zonë! Në mërës është filozof. Margo, të keqe nëna, të librat kanë fatrut e kokës. Por realitet është ndryshë më di. Jetën në një fshat të vogël, njerëzit luajnë në klasin, vajti iste pesën, kanë ngelur në derë. Shumica burrave kanë ikë në limit këto do të martohen. Hapu ne. Margo, mendo për këto gjëra. Do të bësh krah, do shkosh në derë të mirë, dhe ishe ngokur, po edhe ne na ndihmon. Nuk më intereson. Do të vendos vetë për fatin tim. Margo, do të martuar si ty dhe për bukuri ka shkuar jeta. Tani shërë ti fatin s'do ti. Unë kisha nduruar gjithmonë të bëhesha këngëtare, të këndoja në skenat e botës, si do t'ja bëj unë tani? Margo, jam Vicandra, nuk ti plotësojnë dot. E vërtet, ndoshta jam vetëm ëndra. Faji imi vetëm është që kam ëndra shumë të mëdha për këtë vend kaq të vogël. Vështirë është në këtë botë e zhvaj. Shoqëria të kufizon brenda një kornize, nuk duhet të flasë shumë, të mendosh, apo të kalosh pritshmëritë e tyre. Jeta jonë negociohet sikur të jemi objekte për shitje. Na, merreni, vajza është e mirë, punëtore, burri ka lek, oferta e muaj. Sikur jeta jonë të varet vetëm nga ekzistenca e një burri të pasur. Sa më me lek burri, aq më me fat vajza. Unë kam ëndra. Ëndra më të mëdha se ky vend. Ëndra më të mëdha se ta. Ëndra më të mëdha se vetë frika ime.